ndryshe, krejt ndryshe pra, nga rastet e tjera, kur ne kemi parë qytetarë të pambrojtur, të cilët për një kotec pa leje, për një dritare pa leje, janë burgosur nga ky regjim kriminal, që ndërkohë ka mbyllur syt para këtij krimi që është konsumuar këtu në zonën e Astirit dhe para këtyre 6 denoncimeve dhe të paktën 3 letrave zyrtare drejtuar drejtuesve më të lartë të shtetit, pra duke filluar nga kryeministri Edi Rama, nga kryetari i bashkisë deri te ministri i brendshëm për lirimin e kësaj hapësire publike. Ky është një rast konkret dhe tepër skandaloz se si bashkia e Tiranës toleron të gjithë rilindasit, të gjithë patronazhistët për të zënë hapësirat e përbashkëta të qytetarëve në shkelje të ligjit. Si antar i Këshillit Bashkiak, jam këtu sot me kërkesë të përfaqësuesve të 60 familjeve të këtij pallati, të cilët kërkojnë më një herë zbatimin e ligjit dhe vënien e drejtësisë në vend, duke shëmbur në radhë të parë këtë ndërtim pa leje, i cili sikundër e theksova, është një ndërtim i cili është miratuar në kundërshtim të hapur të ligjit, si të pushtetit vendor, ashtu edhe të ligjit për ndërtimet nga patronazhistë të Edi Ramës dhe të Erion Veliet. Unë si antar i Këshillit Bashkiak dhe sigurisht të gjithë antarët e Këshillit Bashkiak të Partisë së Lirisë do ta bëjmë këtë çështje publike dhe do të denoncojmë në organet përgjegjëse këtë rast skandaloz të tolerimit të një vepre e cila duhej shëmbull një orë e më parë. Faleminderit. Atëherë ky është një problem prej një muaji e ca që neve kemi bërë gjitha përpjekjet për këtë zaptim të kësaj hapësire. Kjo është një hapësirë e gjithë bashkëpronarëve, ne jemi gjithë bashkëpronarë të këtij pallati në këtë hapësirë dhe është zaptuar padrejtisht, pa leje, pa marrë nga askush banor, nga asnjë banor, pa marrë asnjë lloj miratimi apo ne nuk dim që të ketë leje për këtë, nuk dim asnjë gjë. Ajo është zaptuar padrejtisht. Kemi për gjitha përpjekjet, në gjitha institucionet ligjzbatuese, nuk kemi marrë përgjigje, prandaj u detyruam pasaj që merrem me ne. Ju faleminderit. Prokurore të tjerë. Drejtoria e përgjithshme e datimeve është kthyer në një tmerr përpunojësi.